Përshëndetje gjithëve, unë jam Shqiptan Selej edhe mirë se vini në këtë video. Për sot kena me lënë tutorialin onash edhe kena me bëni lens review. Do me thonë e kam fjallën për Sigma 16mm f1.4 DC dhan. Do me thonë çuky lens. Këtë lens e kom ble me 19 shtator, që do me thonë i ka tash një muj, edhe kom dosh me testu para se me ja boni review. Do me thonë përgjithësi me përdorna për vendet ndryshme. Mos pori po folim për trupin e lensit. Është i ndërtuar në Japoni. Jashtë trupi është plastik, po nëse e hapum kapakun edhe e kçyrëm këto ku konektohet me kamerë, është prej hekrit ose aluminit. Tash nuk e di çfarë materiali është kjo. Edhe anash përrejthi i ka këtë gumën ku është për water sealing, do me thonë mos me i hi uji. Përpara diametrin e ka 67 mm. Për çka të vyn ky diametër me ditë, është që për shembull mundesh me nunaj ND filter ose naj UV filter ose diçka tjetër, edhe e din se sa e ka diametrin për me ble qashtu filterin. E ka dhe ringin ose unazën për me sjell për fokus. Sa e kom vrejtun e ish mjaft i but, do me thonë po sjell ke shumë lehtë, që po m'pëlqej kjo. Po për dallim prej lensave tjerë që janë APS-C, ky është pak më i rënd. Do me thonë vjen me njëherë mas 18 deri 150 f4 që e kam, që ajo është më shumë për vloga. Ky është i dyti në rand prej meje që i kom provu deri tash për peshë. Se e kam edhe Sigma 30mm f1.4, po ajo është më i lehtë se ky. Nëse ki plan me ble, ta kesh parasysh që është pak i rënd. Po kur të kçysh me njën, kur do është më i rënd, të duket që është ndërtimi më profesional. Edhe dyta është që nëse xhiron video handheld, do me thonë veç në dorë pa stabilizer pa kurrë, tani mund që video më kon më e stabilizuar se është rëndësia më e madhe. Se sa më i lehtë me kon lensi, ka me pas edhe dridhje më shumë. Gjatësia e lensit është 9.2 cm, do me thonë gati 10 cm. E kom mot. Do me thonë, ky lens është për kamerat APS-C që e kanë senzorin më të vogël se full frame. Që i bjen 16mm nuk është original 16mm, po i bjen hera 1.5 që është dikon 24mm në një kamerë full frame. Nëse ki kamerën full frame, të kisha propozu me bleni lens për full frame, se nëse e vënën që ta në kamerë full frame, ki me pas vijat zeza onash që nuk e mbulon komplet frame-in, se është për senzor që është më i vogël. Për momentin e kam 30mm f1.4 që aty, edhe tash po e kopi qëtë 16, pe qas që aty edhe sheni se sa gjanë mundet me kop. Do me thonë që kjo është po meja prej 16mm, pe vreni që e ro këgjo ma gjanë, po veç kisha hi diku nërhije se që kjo dilë bashkë në sy të më ro. Okej. Po ky lens nuk ka OSS, që i bjen nuk ka stabilizim mrena trupit. Edhe do me thonë ki me pos pak dridhje nëse e të bu video edhe e ki veç në kamerë. E sidomos kamera që nuk kanë stabilizim as në trup, po as lensi. Nëse një kamerë ka stabilizim trup, mundet me pos pak ndikim, me pos dridhje ma pak, amo prap ka dridhje shumë ku të krahasojsh për shembull me bo një vlog në ta. Personalisht unë nuk kisha bo vlog në qëtë lens, kisha bo veç në raste kur e kisha di që ka me lënë qështu statik, për shembull në tripod ose në stabilizer ose dikon me një qësh, edhe tani mundesh me xhiru me bo qatë sen që jetu e bo, pa pas dridhje. Po momentin që merr në dorë edhe tenton me ec për shembull me ta me xhiru, ki me pas shumë micro jitters që i thojnë, lëvizje shumë të vogla të shpeshta që të pengojnë edhe për sy nuk janë të mira. Që vjen që për vloga nuk është. Po nëse kishim në gimbal edhe kishim bo vlog, atëherë kish me dal video shumë smooth edhe shumë mirë. Amo kërkush nuk ka vakt me bajt një gimbal për me bo vloga. Se gjithmonë vlogat janë ma të shpejt, ma run and gun, edhe nuk ja vlen me marrë, do me thonë për me bajt me gimbal të ankohen. Po, kombinim me gimbal është perfekt. Mu më karo sidomos që të muj me përdor shumë, i kom pas do projekte që më karo me përdor, edhe jam do shumë i knash deri tash, do me thonë videot kanë dollë shumë të mira. Edhe tash mujna me provu diçka me xhiru në qëtë ambient, keni me po që është një kombinim shumë i mirë me gimbal. Hajde folim pak për autofokus. Nëse e merr një lens për një firme tjetër edhe e vënën për shembull me një Sony ose një Fujifilm ose një kamerë tjetër, gjithmonë autofokusi ka më kon pak më i dopt. Se lensi nativ ose për shembull lensi origjinali që asaj firme, sikur Sony, më mnon Sony, autofokusi gjithmonë ka më kon më i mirë. Po në këtë rast autofokusi është shumë i mirë edhe nuk është që e vrejsha ndaj far dallimi të madh. E kish një far ngadalësimi shumë të vogël, ama jo diçka që më të pengu. Ja ka nisë edhe pak dilli që të me dalë, po afruna veç edhe pak ma ofër që të himes që sa i pemas. Që në autofokus ja kësha unë i plus, se e kom prit që ka më kom pak ma i kadalshëm, po ish mjaft mirë. I njëjtë është edhe ky Sigma tjetër që kam 30mm, edhe ai autofokusin e ka shumë të mirë. Do me thonë, nuk është që kom vrejt një farë dallimi prej tëne. Për çka e kom marrë unë mas shumëti? Mas shumëti e kom marrë për photoshootinga, që me kap ma shumë foto wide angle, edhe për reklama, që me kap do me thonë objektet mrena. Edhe taktok për shembull për video vloga, për najsen tjetër, po qëllimi kryesor kom për çato dyja. Okej, për fund ajo kisha rekomandu këtë lens. Sipas menimit tem, është një lens shumë i mirë, edhe për çmimin që e ka, unë e kom marrë 360 euro,
domethënë me benzin me llogarit, se tash po llogaritën krejt. E kom gjetë Kosovë, nuk e di tash tjera ka këtu pare, po me këshyrë edhe në Gjermani që aty pare shko 360 deri në 400. Nuk është shumë i shtrenjtë për cilësinë edhe kualitetin që e ka. Çka ka video, shpresoj që ka pëlqyer, nëse ju ka pëlqyer kjo review, mëni me më shkruaj për me bënë një review tjetër. Për shembull më bëu një review Raninit, edhe pse është pak më i vjetër 2018. Nashta keni qef me poste që e kisha po review. Nëse ju ka pëlqyer video, bëni like, po që doni më bashku channelit për sa më shumë kësi video për filmmaking, edhe për kamera për kësaj sene, bëni subscribe edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.